E, për pëse t'i kështu t'i më mërë? Ke pa dhe Luizinë? Po. Pjo, sa unë, ju pa për dhaze. Këtë dhaze ma? Po, ne zeshme, për zka boksa jo. Po, t'pysë edhe njërë. Si dhe bojët situatë dhe një? Si dhe bojët? Dhe vazhdojsh t'a mendojsh akoma? E, taksirate. Mund t'jesh ndër vetmit, nga gjithë ata që kam takuar, kam parë sot, që po jep një kontribut të vyer për shoqërinë tonë moderne. Shoqëria jonë po shkatrohet çdo ditë dhe ti e mesazhi i kësaj shoqërie që të reflektoj ashtu siç po reflekton edhe ti në këtë moshë. Dhe ti me këtë që po bën, po i bën një thirrje të gjithë shoqërisë që mos vinë moshën tënde të reflektojnë, por të reflektojnë që sot. Shenja e një mi. Qa pyrje, ke kene pyrje? Qa ka që përmendohet? Qa ka që përmendohet? Qa mundohet? Mendon sheshe. Jo, qa sheshe mund tje që përmendohet të shumë? Se di jo Allah. Mëse ke përna jo? Ska rana jo në nërë për shumë kërë ke kalu, përshumë qa ka që përmendohet? Jo Allah, se di jo. Kjo mendon nga anë që sheshe. Ka probleme shesh? Po, pa pasrë ti. A, është pa pasrë ti. Po, ala. Shë e këshu e më rralë qëmë. Andaj është mërë zhjitë, dhe është i zemë. Po, ala. Unë i thash, i thash ato sugjerimet e mija, këshirë dhe mija, dhe shpesë që kur të kalojë. Mosh më papalokin tem, konga. Me papalokin të atë, dhe? Po. Ikëm, e. Falendirë. Fikën e mija.